Përshëndetje, në këtë episod do shpjegoj Google Maps dhe do të shikojmë disa nga funksionalitetet e Google Maps në mënyrë që të bëjmë të mundur përdorimin e këtij aplikacioni për qëllime të real estate. Mendoj që pjesa më e madhe juaj është familiarizuar në pjesën e përdorimit të këtij si aplikacioni, por unë do prezantoj edhe disa elemente që mendoj që japin në mënyrë të organizuar dhe të strukturuar informacionin përmes këtij aplikacioni. Atëherë kërkojmë në Google dhe shënojmë Maps dhe hapim Google Maps. Ju mund ta përdorni atë edhe në celular. Siç e shikoni, na hapet një faqe kryesore ku kemi një formë gjeografike shpërndarjes së informacionit mbi emra qytetesh dhe emra fshatrash, gjithashtu edhe emërtime të ndryshme të bizneseve apo institucioneve të ndryshme sipas konfigurimit të tyre në Google Maps. Google Maps gjithashtu na jep edhe disa rekomandime mbi farmaci, bankomate, restorante apo hotela. Gjithashtu përmes plusit dhe minusit mund të bëhet zmadhimi dhe zvoglimi i hartës dhe mund të bëhet dhe lëvizja e hartës përmes mausit ose mund të kërkohet një vendodhje specifike përmes searchit. Siç është për shembull Lezhë, tregohet i gjithë kufieri i qytetit dhe përmes share ju mund të shikoni linkun dhe këtë link mund ta shpërndani ku praktikisht tregon vendodhjen specifike të atij location ose asaj vendodhjeje që ju mund të keni kërkuar. Ju mund të kërkoni një objekt ose një tokë ose lokacione të ndryshme, të cilat përmes searchit na bën të mundur orientim sa më të shpejt. Gjithashtu përmes direction, këtu mund të shikoni distancat. Zakonisht është e rëndësishme, supozojmë që një person ka vendosur që të investojë në Lezhë, dëshiron të di se sa është distanca nga Lezhë në Shëngjin, për të ditur se sa larg është deti apo edhe destinacione të ndryshme, sa larg është spitali ose mund të ketë një zonë ku ai punon që të di sa larg mund të jetë vendi i punës. Mund të jenë persona të cilët jetojnë në Lezhë dhe kërkojnë vendodhje specifike, por mund të jenë edhe jo shqiptarë që nuk janë shumë të familiarizuar me gjeografinë dhe vendodhjet e vendeve specifike. Supozojmë që është Lezhë dhe destinacioni final është në Shëngjin. Dhe do t'rregohet rruga me makinë, jep një distancë kohore dhe gjithashtu një gjatësi me sa është distanca e rrugës në kilometër, ose mund ta kërkoni edhe sa përmes tranzitit ose përmes autobusit ose një rekomandim nga Google-i ose një rrugë nga Google-i si mund të shkohet me kam. Dhe ky është pjesa e dërgimit e kërkimit të një direction ose të një udhëtimi nga një pikë në një pikë tjetër. Përmes kësaj ikone së verdhë shikojmë një street view. Unë nuk e tërheq çdo sepse fatkeqësisht më bllokon kamerën, por unë ju inkurajoj për ta parë këtë. Nëse këtë personin e drag and drop e tërhiqni dhe lëvizni me mouse dhe e dërgoni në një rrugë, ai do bëjë një street view që do shikojë të gjithë atë rrugën, do shikojë dhe do bëjë një tur virtual të individit në atë objekt ose në atë lagje, duke parë situatën e rrugës, duke parë pak a shumë edhe orientimin në rrugë përmes opsionit street view. Dhe kjo është shumë e përdorshme pasi i japim një vizitë virtuale personit duke përdorur street view ose imazhet në street view. Në qoftë se supozojmë një personi dëshiron të di se ku janë farmacitë ose ku janë bankomatet, tani përmes farmacive ne na dalin të gjitha këto farmacitë të cilët janë të shtuar në Google Maps. E supozojmë ose heqim këtë, mund të kemi hotelat. Kemi një shumë hotela, të cilët janë ose apartamente ose hotela, shtëpia pushimi, diçka e tillë, të cilët janë të regjistruar
në Google Maps. E supozojmë që klienti jon dëshiron që të shndërrojë shtëpinë e tij në një hotel ose dëshiron që atë biznes ta regjistrojë në Google Maps dhe të shfaqet në në Google Maps. Atëherë e heqim për të shtuar një biznes në Google Map. Ne klikojmë në këtë opcion dhe shkojmë të add your business. Dhe tani na hapet business Google profile ose Google business profile, ku ne na jepet informacioni ose na jepen mundësitë për të regjistruar biznesin. Është shumë e rëndësishme, ky është një formular i thjesht plotësimi. Në qoftë se ju keni një njohuri mbi anglishtën, do jetë shumë e thjeshtë plotësimi i këtij formulari, ose unë ju rekomandoj, në qoftë se nuk jeni shumë të familiarizuar në anglishtën, mund të përdorni toolse si Google Translate ose ndonjë tool ose ndonjë mjet tjetër, në të cilën bën të mundur përkthimin dhe juve mund ta kuptoni këtë gjë, mund ta kuptoni se çfarë saktësisht ose çfarë të dhënash saktësisht ju kërkohet përmes këtij formulari. Atëherë supozojmë që kemi një nuk e di, po marrim siç e kam provuar varreza, me që nuk dua të përzihem me bizneset e personave të tjerë ose personave që ndoshta nuk dëshirojnë të publikojnë në internet, atëherë supozojmë që është varreza, kakarriç, dhe bëhet kategorizimi i biznesit. Tani, kategorizimi është e kërkuar që të shkruhet në anglisht dhe unë sërish ju rekomandoj që të përdorni translate-in ose përkthyesin, që atë kategori të biznesit ju të keni mundësi ta përktheni dhe ta përzgjidhni sa më saktë. Në këtë rast, duke qenë se është varrezë, është një cemetery, që është në fjalën anglisht, dhe kategorizimin i informacionit e bën të mundur edhe organizimin e informacionit në formë të duhur, që do të thotë, duke qenë se këtu ka disa informacione të kategorizuar, edhe ky biznes do gjej vendodhje në formë të kategorizuar, ose mund të jetë, nuk e di, dyqan lulesh, flower, nuk e di, emrin e biznesit, Flora, dyqan Flora, dhe këtu flower market ose flower store, është një market ose një dyqan me lule, ose flower store, ose varet nga lloji i biznesit, ose mund të shkruajmë apartament luks. Tani do i vendosni emrin e biznesit, edhe mund të shkruajnë, ka disa forma, apartament kompleks, apartament building, domethënë secilin e gjeni përshtatjen e profilit të biznesit. Tani pasi të jetë regjistruar, do kalohet në next. Dhe duke qenë se paraqet vështirësi në regjistrimin, unë nuk do ta përfundoj të gjithë procedurën, sepse nuk dëshiroj që të regjistroj një biznes i cili nuk ekziston ose një biznes i cili nuk është i imi. Por nëse keni dëshirë që ta provoni, qoftë edhe me biznesin tuaj ose të një miku tuaj, ju mund ta provoni ta regjistroni dhe është një formular i thjeshtë që kërkon next, dhe do shikoni që do kërkoj edhe specifikimin e lokacionit në hartë dhe në këtë mënyrë e keni përfunduar pjesën e regjistrimit të biznesit në Google Maps. Pasi ta keni regjistruar, do pritet një verifikim që mund të jetë me telefon ose me email dhe pastaj do jetë vizual në Google Map. Gjithsesi, kjo është pak a shumë një formë e thjeshtë të shpjeguar, është thjesht një formular që duhet ta plotësoni dhe mund të përdorni gjithmonë mjete të ndryshme të cilat të ndihmojnë në përkthimin dhe
Pasi është plotësuar me next, siç janë këto formulare standarde, ju do shikoni që dhe do regjistrohet në Google Map. Ka disa ose mund të shënoni një add missing place, edhe kjo shënon një lokacion i cili nuk është shënuar më përpara, mund të bëj edhe një printim të këtij informacioni. Dhe ky është pak a shumë disa nga funksionet që mendoj që janë të përdorshme nga një agent imobilar dhe që mund të shërbejë në demonstrimin e informacionit në formën e hartave dhe gjithashtu edhe në formën e distancave apo për llogaritjeve të ndryshme apo një turi virtual përmes Street View, ku mund të shikoni se si është realisht dhe duke bërë sa më real prezencën ose prezantimin e pronës në përmes këtij aplikacioni.